Ktheva te Lidl, bëra një mirë. Ma mori kafen. Unë tani do bëjmë gati. Po qeu kjo si rrush. Ndoba. Përshëndetje, përshëndetje zemrat e bukura, mirë se erdhët përsëri në kanalin tim Vlog me Elin. Dua të uroj të gjithëve gëzuarditën e verës, qoftë një verë sa më e mbar. Dhe sidomos pak më shumë elbasanlive, çik me hile, me që jam vetë nga Elbasani. Dua që t'i uroj urime ditën e luleve, gëzuar. Një verë sa më e mbar, dita e ballokumeve, që ne sot do t'i bëjmë ballokumet. Se si do t'na dalë nuk e di, por është një recetë e vjetër që unë e bëj shpesh. Çdo vit dhe thash pse jo mos e bëjmë. Bëjmë çik ballokume, na kënaqni çik pa këmbëlsir. Mbasi dëgjuat këtë urimin, shikoni video dhe tak tik zilja dhe subscribe, abonohu. Dhe mund më gjeni dhe në Instagram Vlogs me Elin. Këtu ose këtej, se nuk e di nga do ta vendos këtë herë, se vendos tabelën atë të Instagramit. Nuk ju a kam treguar, unë para një muaj isha regjistruar në gjimnastik, në fitness, bashkë me shoqe, por nuk shkova, sepse ndodhi ajo që ndodhi, dhe tani, duke qenë që unë e pagova, dhe pagesa nuk është që është e lirë, dhe më duhet që të paraqitesha tani. Bisedova dhe do të filloj sot. Pra, që nga dita e sotme, unë do të shkoj në fitness çdo ditë në mëngjes për 3 muaj. Sepse aq jam regjistruar, jo më shumë. Kam vendosur me vesh një set të argitës të zi që është vetëm për fitness. Unë ja kam bler asaj se ajo nuk shkon normale, gocë re. Do shkoj të e vesh vetë sot, se unë nuk është që kam shumë robe këshu për fitness, se unë nuk është që i frekuentoj shumë këto gjimnastiriot që i thonë këtu me bë fitness, nuk është se i frekuentoj. Gjithmonë kam pas një program të shkarkuar në telefon, edhe vetëm me atë kam bërë. Ka qënë edhe kur ka qënë Adriana në balet, por Adriana e la baletin dhe unë u detyrova atëherë që dy herë në javë që shkonte Adriana në balet, isha shumë largë për të ardhur në shtëpi dhe nuk doja që të shkoja apo të pija kafe apo nuk më pëlqen.
vetmja kafe që unë pieshe më ngjesit, edhe ajo që pina mbrëmje ose mbas dite me Fatmirin turken. Nuk ko pi shumë kafe. Detyrohesha që tria pra që të bëja pak gjimnastik atje. Por ishe dyrë një avë dhe nuk është që unë isha shumë e përkushtuar. Fillojmë ditën me gjimnastik, me kafe në mëngjesit. Sot do të bëj edhe pak pazaret e fundjavës. Thash mund të marrë në një palafik të shikoj, se ne i ham palafikët. Jo se i ham tash që është dita verës, për shumë po blendo një herë unë edhe. Ja, më kështu që i preferojmë. Kam thënë shumë herë të punën e rrobeve për t'i shitur në internet, që ta dini ju, pjesën më të madhe të rrobeve ma kanë blerë këtu në shtëpi. Kanë ardhur dhe i kam blerë këtu. Pra i kam shitur këtu. Kam tani do të bëj disa të tjera që mund t'i ullë, sepse do të shikoj, ndoshta mos kam do një verore, dhe mi kanë blerë këtu. Dhe po t'ju tregoj, kanë mbetur shumë pak. Pjesën më të madhe e kanë blerë. Kështu që do t'ju tregoj se i kam lënë këtu te krevati, se po palos, për të shitur të tjera, se më kanë shkruajtur në Instagram, jo vetëm zonja dhe vajza që jetojnë këtu, por i duan dhe për njerëzit e tyre në Shqipëri ose dhe në vendet e tjera. Më ka bërë shumë përshtypje. T'ju tregoj pra që nuk është se kanë mbetur shumë, kanë mbetur shumë pak dhe do të nxjerrë edhe të tjera. I kanë parë për shumë ose si janë dhe i kanë blerë direkt. Pra pa u menduar, sepse i kanë bajtur shumë mirë. Kështu që po ju tregoj çik te krevati. Ja kanë mbetur, unë i kam darë pak a shumë. Dhe disa edhe i kanë kërkuar që ti vinë ti shofin. Për shumë pantallona të rozë të janë shumë të bukura, si kam palosë mirë këtë gjinset. E këtu se di që kam këtu, pantallona të zeza lëkure të shkurtra. Dhe këtë setin do të shikoj njëherë, ky rozi, unë e kam veshur vetëm njëherë për fotografi, ndërsa këtu kam bledur veç të kuqet, që një gjaket e kuqe me bashkë me pantalonat, do të vinë ti shohin, këto i kam hequr sot, këto të dyja, i kam veshur një dy herë, edhe këto vetëm njëherë janë veshur, se këto janë trasha dhe unë, nuk e di, i kam treguar kur i kam bler, janë me push, janë shumë të mira dimrore. Gjithashtu do të shikojnë dhe gunën, këtë pelushin, që do vi një gocë ta provoj, se si rri tek shpatullat. Edhe pantallonat dhe ajo do t'i provoj, i ka parë, gjithashtu dhe këte, por nuk e di a do t'i marri, pra do t'i shikoj. Kështu që nuk e di. Nëse nuk i merë, unë do t'ju a them në Instagram, kështu që unë do t'i vendos prapë tek çanta, pal-pal. Dhe këto më kanë betur, po ishin shumë, goxha, kishte shumë. Kanë betur vetëm këto, pra, kështu që do t'i vendos tek qesja tani, që të viti shikoj, sa e pak më vonë do të viti shikoj. Roba. Doj pazaret. Andalulet, sot bukra. Do marrin domate, ma pëlqeu kjo si rrush, si sa e bukur. Kila domate se në Evrok jam një ore. Erdha më në fund në shtëpi, edhe këto mini pazaret. Kjo është dreka Adrianës si gjithmonë që ja tregoj. Mandarina, sallat jeshile, qep të njoma, lule lakër, domate, kastraveca, këtu karkalecat që ne i ham shumë. Kështu që nuk mora shumë. Edhe qep. Mora dhe fasule gjigande, plaki. Këto kokër më dhajat. Dhe, çfarë mora? Mora palafiq. Si na vjen dita e verës pa palafiq. Edhe fara. Atëherë, këto janë fara lule dielli të qëruara, që unë i preferoj shumë. Jo, unë po e gjithë familja, unë i hetë në salatë. Dhe gocat e hanë, marrin një këshu tas të vogël edhe hanë me lukë, pra i preferojnë shumë çdo mbrëmje. Më mbaruan edhe mora dhe ka marrë goxha diku tek 1 kg. Gjithashtu do t'ju tregoj që mora dhe ëmbël sira, pritsi i kam lënë këte. Është këtu. Do t'i vendos tek mbajtja e ëmbël sirave për t'i vendos në tavolinë. Dhe edhe mini pazaret që bëra këtë herë, pra këtë fundjavë.
Tani do bëjmë gati, do të bëj pak fare një make-up shumë të lehtë që do t'ju atërgoj çfarë do të përdor, sepse do të shkoj tek Jusk, do të shkoj bashkë me një shoqen time, do shtapim dhe nga një kafe, nuk e ditë, shikojmë. Do t'ju atërgoj çfarë do të përdor dhe t'ju them që tek Jusk do të shkoj më tepër për jorgan për gocat, për të parë nëse ka edhe ulje. Por edhe nëse nuk ka prap, unë do t'i marë, sepse këto jorganët që kanë gocat kanë fillu me u konsumu, dhe ato lullet që ato kanë si kur janë zbeh, do shta nga që unë edhe i kam larë shpesh në fakt në lavatrice. Tani do t'i androj, do t'i marë me pupla, dhe mund t'ja marë ndoshta edhe me lojnë e filtrit si që kam dhe unë, këtë jorganin tim këj bardhi, sepse të bardhë do t'ja marë, do të shikoj atje pra, do t'ja marë gjithës një treqareks dhe një tek Adrianës. Dhe t'i tërgoj pak e do të përdor make-upin që është, unë e pëlqej shumë për të mos të së shkadior, por është me vërte, është pak i kushtushëm për ja vlen, është edhe shumë ekonomik, është backstage, dhe vetëm këtë do të përdor dhe ruz, vetëm këtë ngjyrën, do t'jem atë për tek beige, unë i pëlqej shumë ngjyrat e tokës, dhe vetëm këtë do të përdor. Këto dhe dyja, dhe mund të përdor një libusan në këtë ngjyrë. Libusan është ai buzëve që nuk është buzëkuq, për t'i dhënë sa më shkëlqim dhe të mbron dhe buzën, ndoshta nga fraqi, nga erat e këto, që të mos plasi buza.
Dhe filloj të vendos pak make-upin, pra bëjmë gati bashk. Bëra gati, dhe do të shkojmë të marrë makinën tek Jusk, por do marrë njërë shoqen time, pastaj do të shkojmë tek Jusk direkt, ose se di mund të pim nga një kafe, se unë në fakt kafe sot nuk e kam pirë, sot, s'kam pirë fare kafe. Ma mori kafe në shoqa, ja, edhe ma kishte pagu, po më kisha artë me gjithë lule, o zot, shikoni qik. E si të presin shoqet me tuf me lule, sa të bukra. Hajde gëzuar, të bëjmë me gotë plastike. Kalojnë se janë dhe djetra dhe. Shumë bukra janë. Erdhëm tek Jusk, mund të kemi një vit parë tek Jusk, se kam bërë shumë ndryshime. Shikoj qikë sa bukur e kam bërë, dita shivej qikëte. Me lampa, për bache. Ose verandat më dhaja. Shumë bukur. Edhe pas ka sjellë disa tapete, super. Shumë të bukur. Do të shikojmë tek organat. S'ka sjellë shumë gjëra të bukura. Ky çek atë, mos e duk shumë. 35 me 2 vogël. Okej. Ktheva te Lidl, bëra një mini pazar të vogël që do ta gatuaj sot dhe nuk e di në fakt, jam tek peshku, po se di se çfarë do bëj sot. Gjithsesi do shikoj, por po ju tregoj sot, po flisja për mbrëmje. Jam sem që të bëj këtë peshkun, të shikoj njëherë me patate. Pra, mora peshkun, mora majabire, këtu është kos, krem kosi me vanilje. Atëherë, ma sugjeroi shoqja ime dhe unë nuk e di se kam provuar asnjëherë hera e parë. Pra do ta provoj, të shikoj nëse më pëlqen apo jo. Këtu nuk e di se çfarë ishte derdhur, se di asun tek pjesa e kosit ku e kisha marrë dhe duket që nuk është shumë i pastër. Atëherë thash maja birre, lëngje frutash, Coca-Cola-n e kam bler për Octapod, pra sepse gjithmonë në fund javë thash ne jemi tek prodhimet e detit, edhe të shikoj nëse do të vendos edhe Octapod sot, kam marr Coca-Cola-n që ta zihej. Qumësht, gjithashtu këtu kam marrë djathë për tost. Këtu kam marrë djathin që është saganaki, që është që piqet, bëhet në tigan, që shumë shishëm ne preferojme, hajmë shumë. Lëngjit e frutave të Adrianes, këtu kemi edhe bajame, këtu kam Donald, në ngjyrat të ndryshme, kemi rozë, dverdhë me karamele.
këtë çokoladën na qerasi shoqja sot. Edhe gjithashtu mora 2 mini cyreke të voj vegjël, dhe mora edhe një të madh sepse ham përdorim shumë. Kjo është bugatça krema që quhet këtu. Bugatça jo si në Shqipëri, pra është me kremë, është e ëmbël. Preferohet karamele me ngjyra për Adrianin. Prap edhe këtu ka marrë 2 lloje bajamesh. Pra edhe këto, edhe të tjera. Gjithashtu dhe arra. Pra këtu janë ato mini pazaret e vogla që bëra sot. Dhe voilà, te këndi imi preferuar, te ky këndi vogël këtu i kuzhinës. Do të filloj për t'i rrahur ballokumet. Shikojmë si do na dali, sepse do t'i tregoj që është hera e parë që un i boj ballokumet me miell misri të bardh. Ky është i situr. Kështu që ky është miell misri i bardh dhe do ta provoj si do na dali, nuk e di se si do zverdhen. Ndoshta kur t'piqet asu nuk e di, nuk e kam idenë. Aty kam fi, që e kam marrë nga prushi zjarrit që poqja para 2 ditësh. Dhe nuk e di, po mendoja 4 kokra vezë, 5 kokra vezë, gjithsesi do të shikoj. Mendoj që 5 kokra vezë do të jenë super, tamam për 250 gram sheqer, për afërsisht 300 gram gjalë, po të shikoj miellin pastaj me sy. Kështu që vazhdoj me punën. Do të rraf të mikseri. Si fillim do rraf sheqerin me gjalpin. Do t'i hedhë edhe pak. Tani, do të rraft shik me dorë, pak. Harrovat, ndezja kamerën, sepse një nga vezët ja thyva, brenda. Do t'ja tregoj, një nga vezët, o, edhe nuk e kam rrahur, ja ku është këtu brenda. Edhe do t'a rraft tani. Se si kishte dal kremi këtu brenda. T'ja tregoj. Se do hedhim edhe vezën e dytë. Pra ka dal krem. Sheqeri me gjalpin. Shumë kremoze. E do hedh vezën e dytë. Tani do t'i hedh një dy. Ja ku është dhe fije kulluar, 2, deri në 3 lungë gjelle. Diku të 3 lungë do t'i hedh. Do t'i hedh miellin nga pak, që të shikoj me sy. Do t'marr një lukë druri. Tani do ta rraf vetëm me lugën e drurit dhe me dorë, duke i hedhur dhe pjesën e fundit të miellit. Shishme. Edhe tepsin që e kam lyer me vaj edhe durët me vaj që të bëjmë
ato balokumet mos na ngjisin tek durët. Unë nuk përdor letër kuzhine, sepse e lutem si në varg. Kështu që këtë rasti që mund përdor, ka raste që nuk përdor, por tek kjo tepsia nuk do ta përdor letrën e kuzhinës. Do t'i pjek rreth 45 minuta me 150 gradë që furën e kam të ngrohur dhe do të vendos tjera tek tepsia tjetër. Më kërkuan gocat pak karkaleca dhe unë në fakt aq sa kisha në frigorifer, këto që kisha në frigorifer, mu gjendën, edhe thashtë ja bëjt i dorë një pak krokante dhe unë i kam vendosur pak tek mjeli, si për mjelit aty, pak fare krip kam hedhur tek mielli, kam vendosur tiganin që shumë shpejt fillon, po do të vloj vaj, se ashtu duhet i nxehtë. Dhe këtu kam friganja që është ajo buka e thërmuar, kam hedhur rigon, piper, pak fare dhe pak kryp. Që duam pak krokante dhe do t'i skuq. Pra këto do bëj për gocat, sepse ne për vete kemi bërë gjellë me patate, kam bërë fëtmir me mishë. Barova. Këtu më kishe rënë një nga ato kokat e karkalecit, u kput dhe lash. Edhe tashti shëqyre ngocat me këti biti është një djath i gjizë e rahur me pak kryp. Pra është kjo këtu. I doni krokante, kështu që krokante. Ti hajnë tani të ngrota. U bon edhe balokumet. Do t'i vendos tu tek tavolina. I mblodha me letër, tani këto format s'na kishin dalë shumë trumëllakta, po nejse. Atëherë po ju tregoj edhe jorganët e gocave. I kam marrë një soj dhe i kam marrë këtë herë që të dy dopjo. Pra janë 2 me 2.20. Po do t'ja tregoj nga afër. Pra i mora kështu me lule. Material shumë i mirë. Edhe janë dhe shumë të lehtë në për t'u mbuluar, me fjalë për t'u mbajtur, janë shumë të lehtë, shumë të mirë. Është edhe tjetri. Unë do t'i shkoj një ujë. Sepse këto ishin me ullje dhe nuk ishin të paketuar në qese, po ishin të palosur dhe i kanë kapë dhe njerëzit, kështu që do t'jap një ujë. Gjithashtu mora, me që Argita e ka një komplet kështu qërqaf, jo qërqaf, po kluf jorgani dhe jaste, kështu që mora dhe këtë për jorganin tjetër për Adrianën, pra. Ky këtu, dhe është një copë shumë e mirë, ishte e bukur, se disa dalohat. Edhe ishte copë e hollë bashkë me 2 klëf jastepu. Këto do vendos tek çorçafut tek baula krevatit, ndërsa jorgan do t'i palos.
Dhe tani do ta mbyll videon. Erdhëm në fund të videos, kështu që do të shihemi në next video, në videon tjetër, javës tjetër. Ju pafshim, bye bye.